Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Pas që ta dëgjonit këtë, do kosëmoni sa më shumë lakra i ja atë shfarë probleme trajton. Familia e lakrave përfshin një lojt të variteteve jeshile të perimeve si brokoli, lakra e Bruxellit, lakra, lule lakra, kaleja, rejpa e të tira. Këto të, të fundit janë në një minjere mineraleve dhe vitaminave, ndaj duhet të përfshien sa më shpesh në regjimin të ajo shqimor. Lakrat, jo vetëm që plëtsojnë nevojnë në organizmit për lëndu shqyese, por përmirsojnë në shëndetin kardiovaskular, mërojnë në trupin nga toksinat dhe dëmshme dhe mbajnë dhe parandalojnë shumë qelizat dhe dëmshme. Ajo ndalonë shumimin e qelizave anormale. Lakra përmban sulforofanë, antioksidant i fuqishëm i cili aktivizon enzimat mbrojtëse të organizmit dhe lufton qelizat dhe dëmshme. Lufton dhe Një studim i viti 2015 zbuloj se sulforofan vepron si një antidepresat. Vetit e ti antiinflamatore të perimeve dhe familjes lakrës doajnë gjithashtu një parandalim për depresionin, duke reduktuar inflamacionin në trup dhe mund të ulin rezikun për prekjen nga dhe antidepresionin. Vëllëntimet ka në treguar se sulforofan përnohën për të reduktuar inflamacionin në muret arteriale gjë që mund të ndihmoj në parandalimin e trashis së mureve të zemrës. Për më te për studime se sulforofan mund tjetë gjithashtu në gjëndje të rrisë mekanizman brojtës natural në trup dhe të mbroj arteriet nga plakëzimi. Nivelli lartë janë të shumë i rëndësishëm. Qindra studime ka në vërtetuar se lakra ka aftësinë për të reduktuar stresin oksidativ dhe për të nëzitur funksionin e mëlqis. Sulforofani ka veti antiflamatore të njashme mato të shafrani dhe kurkuminës. është vërtetuar se enzima dhe mineralet që ofron brokoli ndihmoj në trupin në eliminimin e pesticideve dhe toksinave dhe tjera nga organizmi. Lakra është një nga perimet të preferuar atës ti në sëdimrit dhe gjithashtu është shumë e mirë për shëndetin të uaj. Vetëse është shumë e shishme lakra është gjithashtu e shëndechme pasi përmban fibra, folat, mangan, kalcium, kalium, magnez, vitaminën B6, vitaminën K, vitaminën C. Përveç kësaj ajo përmban mikronutrient si vitamina A, hekuri dhe riboflavin. Së bashku me ushqyesit e rëndëstishëm që përmban, lakra ka pak kalori dhe përmban antioksidantët të fuqishëm, përfshir polifenole dhe komponentët e saj të squfurit, si e tillë lakra është një nga perimet shumë më të mira dhe për disa arsye mjaft si të rëndësishme. Sipas ekspertëve të Elkline kemi renditur kryesisht përfitimet e konsumit të lakrës. Lakra ndihmon në humbjen e peshës trupore. Lakra është një nga perimet më të mira që njerëzit mund të humbasin peshën në mënyrë të shëndetshme. Një fil me lakër të coptëzuar përmban 22 kalori, ajo përmban uj dhe mban të për më gjatë trupin, parandalon urin dhe mban trupin të hidratuar. Lakra, ndihmonë në forcimin e shëndetit të zemrës. Përfshirja e lakrës në didën tonë mund të ndihmoj në mbrojtjen nga të së sëmundit të zemrës. Gjithashtu përmajtja e lakrës e polifenoleve, ndihmonë në parandalimin e ngritjes e trompozideve dhe reduktonë presionin e gjakut. Kjo nga ana tjetër ndihmon në ulje në reziku të sëmundjeve kardiovaskulare. Lakra gjithashtu ndihmon në ulje në niveleve të lipoproteinës ose ndryshe kolesterolit të keqë. Lakra ndihmon në shëndetin e trurit. Duke që në pasur me jod, lakra përmjiston funksionet e trurit dhe mbanë në sistemi nërvor të funksionojë si duhet. Në fakt, Gjithashtu si e shëndetshme jodit luan një rol kyç në parandalimin dhe çrregullimin neurologjik, si së mundi Alzheimeri dhe çmenduria. Gjithashtu vitamina K në lakër ndihmon në përmirësimin e funksioneve dhe përqendrimin mendor. Vitamina K gjithashtu ndihmon në prodhimin e elementëve të cilët ndihmojnë në nervat nga dëmtimi dhe prishja. Lakra ka disa vitamina B që luajnë një rol kyç në përmirësimin dhe qëndrueshmërinë mendore dhe kujtesën. Lakra përmirëson nivele dhe tretjes. Nëse doni të përmirësoni shëndetin të tretës, e përshini lakrë në djetën tuaj. Fibrat që gjendën të lakra ndihmojnë në promovimin e lëvizjeve të zorve. Përmbajtja e ujtë në lakrë ndihmojnë në parandalimin e kaps lëkut. Plus që lakra ka vetit të mira antiflamatore që ndihmojnë në zbutjen e lojeve të ndryshme të problemeve të tretjes duke përshirë dhe urthin. Vetit antioksiduese të lakrës ofrojnë një burim potencial terapeutik në menadzimin e sheqerit. Ndihmojnë në ullën e niveleve të sheqerit dhe ndihmojnë në prodhimin e insulinës. Përmbajtja e fibrave të lakrës ndihmojnë në parandalimin e përthithjes së lartë të sheqerit. Ka aftësit detoksifikuese. Lakrash e dobishme në procesin natural të detoksifikimi të trupit. Fibrat lidhen me toksinat e dëmshme duke mos lejuar që të absorbohen nga trupi dhe të ndihmojnë në heqjen e toksinave si dhe produkteve dhe mbeturinave të tjera trupore. Ajo që e bën lakrën e kuqe një nga perimet më të mira të familjes së lakrës është pikërisht ngjyra, falë pigmentit bimor me veti antioksiduese. Ndonë se në të vërtet është një derivati lakrës jeshile, ajo në njërë të kuqë është me pasur me lëndushqyese. Ajo përmbandhje të më shumë vitaminë në A duke plotësuar 33% të nevojës ditore për këtë vitaminë, ka 14 mg më shumë vitaminë C dhe më shumë hekur. Nga kreku që mund të hajtë të gjallë e gatuar ose edhe në mënyrat të ndryshme. Në këtë video do të rendisim të gjitha arsyet përse duhet të përfshini më shumë në regjimin të uaj lakrën si pas ekspertve të Elf Line. Lakra e ku që ndihmonë në parandalimin e qelizave të këqia në trup. Sa më e rëtë jetë në gjyra e frutit ose e perimes, a që me i lartë është nëmëri antioksidantëve. Kjo të të thotë se trupi furnizohet me molekullat të fuqishme që luftojnë në radikale të lira. Pikërisht këto të fundit janë përgjejt se për mutacionin e qelizave duke i shëndruar në ato në të dëmshme. Sa më shumë të hani ushqime që mjaftojnë në, në mbrojtjen kundë radikaleve të lira, a që më të shëndet që më do t'jeni. Syte tu du të përfitojnë nga lakra e kuqe. Ka kaj shumë lëndur e lëndur shqyve se lakra e kuqe është një dhe nga e regjimet që vlen të përmëndet, si që është vitamina A. Kjo vitamin është të thelbësore për shëndetin e syve dhe vizionin e mprekhte. Në të vërtet, vitamina A është një dhoj antioksidanti që mbron kornet dhe gjithashtë rrë shtresën e qelizave të ndjeshme ndaj dritës, duke përmirësuar atë ndjeshëm. Forcon sistemin tua imunitarë të kesh një sistem të fort imunitar do të thot më pak probleme dhe infekcione. Një nga mënyrat më të lehta për të forcuar sistemin imunitar është të konsumoni më shumë lakër të kuqe. Kjo perime është të pasur me shumë vitaminë C dhe një lëndë e një orë që ndihmon në forcimin e sistemit imunitar. Lakre e kuj ndihmon në parandalimin e osteoporozës sepse përmban të gjitha lojet e mineraleve të nevojshme për kockat të forta. Ato janë kalcium, magnez dhe mangan. Konsumi sa ndihmon në lehtësimin e ulçrës të stomakut. Kjo perime përmban glutinë, një aminoacid i njohur në lehtësimin e dhimbjeve dhe inflamacioneve të mukozës dhe të zorrës së trashë. Lakra e kuqe është mjaft e mirë edhe kundër problemeve të ulçrave akute. Ulçra akute mund të lehtësohet fare mirë me lëngun e lakrës. Si që thamë edhe me herët, pire e lëngu të lakrës në ikhmonë dhe toksifikimin e organeve jetike. Vështirë se mund të keni dëgjuar, por e lakra përmban vitaminë në, e cila në në forcimin e shtresës të brëndshme dhe stomakut, duke e bërë ato me të me rezistente ndaj ulçrave. ulqrave. Lakra ka përmbajtje të lartë të sulfurit dhe klorin, të cila dhe bëjna të një pastrues të shkërqyër të zorës e trash. Nëse ndjeni fryrje ose gazra paspirjes, mos u shqetësoni ajo po vepron dhe keni nevoj të konsumon një lakër. Në përbërje të lakrës do të gjeni edhe sheqerna dhe karbohidratet të tjera dhe yndyrat të mira. Kërkoni edhe recetat të gatuar me sup lakre dhe salatat të ndryshme për të përfituar vlerat e saj unike. Lëngu i lakrës ndihmo në parendalimin e problemeve bakterialet e cilat shkaktojnë nga ushqimi kontaminuar, i paketuar dhe i konservuar. Lëngu i lakrës ndihmon në zhvillimin e bakterjeve të cilat mund të mbajë lark nga trupi juaj. Kërkimet kanë të reguar gjithashtu se lakra është të pasur me vitaminën K dhe antiocianin të cilën dihmojnë në, në funksionin e mirë të trurit dhe qëndru e shmërin e ti. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos së në këshilën nga mje ku juaj, ose ofruesi të e si i kujdesit uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake në ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i da gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuhë.